Si kërpurdhat pas shiut mund të cilësohet edhe ky bazament betoni që Bashkia Shkodër ka nisur të ndërtojë në trotuarin tek rreth rrotullimi i sheshit Demokracia. Duket se studimet e gjata të bashkisë janë konkluduar me këtë shpikje, prej ku mësohet se do të marrjet zyra e informacionit turistik, që është premtuar se do të ishte gati që në dhjetorin e 2016. Por jashtë do logjike, ndërtimi i saj në këtë zonë nga ekspertët të kontaktuar për kryetares Ademi nuk ka marrë në studim të tjera detaje, si pengesat që bëhet ai përkëmbësorët. Qytetarët shprehin habinë e tyre për ngritjen e këtij bazamenti në zonën në fjalë. Për normale sa shkurri fije. Bëll pa kua tërduar edhe këta i zonë. Bëll se na mytën të trektor të i zonë tërduar, të ashe edhe këtu beton. Flasim për Tiranë, betonizu Tiranë, atë kallë e shpirti me i bo Tiranë. As pak normale. Sa po isha të ju e thanë atë fjalë, pak e një këto. Nuk është normale. Më bëhu rrugën, nuk është normale. Ka kënë shumë e bëgur. Mungesa zyrës e informacionit në Shkodër, pasi në vendin ku qëndronte prej vitesh sot i ka dalë pronari, angazhoi bashkinë që të niste një studim. Alternativat u tha së kohë janë disa, por në fund çuditërisht mbi një ndërtim i tillë as pak estetik dhe që jetëzon një formë jo të përshtatshme si në aspektin funksional, ashtu edhe atë estetik që duhet të ketë zyra e informacionit turistik. Bashkia Shkodër me këtë zgjidhje, në vend që të tregojë një model të mirë, bëhet nxitse e riksimit të kioskave të reja, për të cilat vitin më parë u bë luftë e madhe që të largoheshin nga trotuaret të qytetit. Tashmë mbetet vetëm të pritet nëse për ndërtimin në fjalë ka një leje, duke shpresuar që bashkia të mos ketë shkuar deri në pikën që të guxojë të bëhet modeli ndërtimeve pa leje edhe në territorin që ajo vetë administron.